Vizita e kryeministres italiane Giorgia Meloni në Shqipëri ka tërhequr vëmendjen e mediave italiane, por edhe ndërkombëtare. Një vizit falënderimi e ka cilësuar Associated Press, i cili përmes një artikulli të gjatë thekson mirënjohjen e Italisë për mbështetjen që i ka ofruar Shqipëria për të përballuar krizën e emigracionit. Giorgia Meloni udhëton në Shqipëri për të falënderuar vendin për gatishmërinë e tij për të pritur mirë azilkërkues, një vizitë që vjen vetëm disa ditë përpara zgjedhjeve lokale dhe Parlamentit Evropian, ku emigrimi është një çështje kryesore e fushatës, thuhet në artikullin e Associated Press. Udhëtimi i Melonit në gjendër të Shqipërisë është parë edhe në faqen kryesore të medias amerikane ABC News. Shqipëria nuk është antare e Bashkimit Evropian dhe ideja e dërgimit azil kërkuesve jashtë bllokut është e diskutueshme. Marrëveshja u miratua nga presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen si një shembull i të menduarit jashtë kutis, thuhet në shkrim. Nga ana tjetër, Reuters ka vënë dukje progresin që ka bërë Shqipëria në ndërtimin e dy qendrave për emigrantët. Punëtorët në Shqipëri po punojnë shumë për të transformuar një ish bazë ajrore ushtarake në një qendër migrantësh të drejtuar nga italianët përpara vizitës së kryeministres italiane Giorgia Meloni. Vizita e Melonit në Shqipëri ka qenë kryefjala edhe në mediat italiane. TG.com, Rai dhe Corriere della Sera janë disa prej mediave më të mëdha që kanë nënvizuar rëndësinë e vizitës së Melonit në gjadër.